për bashkinë e Vadensit, plus konkretisht më atë për njohjen që kam për njësinë administrative të Bushatit, ku ka probleme më të rëndësishme është marrja e certifikatës pronësisë tokës. Ku toka është e pushtuar nga njerëz të ndryshëm dhe ai ministër që ishte LSI-s nuk bani asnjë hap për me çliru ata toka dhe me dhënë certifikatat e pronësisë tokës. Problemi dytë prap te ligji 7501 është ndarja e tokës së shkjezit, që ka met pezu dhe aty akoma tash sa vite nuk ka marr asnjë përgjigje. Problem tjetër shumë madhor janë hipotekat, është një shqetësim i përgjithshëm, ato kush ka kanë eksponent i djathtë i ka zgjidh problemet e veta. Por edhe hipotekat ishin të LSI-s. E, na që kanë punu disa vite, unë për shumë kam punu në LSI, i kam gjitha vite të sigurume. E, a është bëha gjo edhe a du të bëha gjo? Ka mundësi që këtu të investojnë për të ndërtuar një klub rinje, ku mund të punësojnë të rinjë, ku mund të ketë fizikulturë, sport, mësime, gjutuaj. Në legislacion për të saj përket invalidve të punës, nuk mund të përfitojnë ata që 5-vjeçarin e fundit nuk kanë pasur një vit sigurime shoqërore. Do të thënë që i zej sëmundja. Në këto raste, ne ka shumë njerëz që sëmuren dhe janë në mos 55, 60 vjet, pension nuk marrin, as ato të invalidit të punës nuk e përfitojnë, dhe kështu që ata mbeten pa asnjëtar. Kemi 3.2 kilometra të fshatit Katuniri, komuna Luzni. Ka ardhe slavitele të ke rruga ke ura e re, u di lumin të rinë, dhe në bashkëri më gjanë. Ani fshat ka shumë për të bëhati, por të bëjmë të paktën në rrugët dhe kanalizimet. Duhet me probleme rapa në qeshtin e pëjësit. Ka rezervuare ekzistuese. Shumë rezervuare nuk funksionojnë. Me pak shpenzima ta regulohen. Ka edhe vende për rezervuare rezervë. Jën edhe di kanale tjere vabizë. Lëjgja Brezhdan Kondër edhe kanali i Sez, Buhër. Tapit edhe rrugë dhe tjitha problemet e dalë nga mosmasë e tapirët. E rrugë nuk ban gangren, në është ban një rrugë që ka ka që vide, presim që në vendet e parë bashkisë, kjo punë marifonë. Punë është rrugë se mësë përse ka shkojtë urbanë.